të mos merre me opozitën. Sot kemi nevojë për këdo, për çdo zë opozitar, për PKD, edhe për ato që mendojnë të hapin parti të reja, edhe për ato që janë pa parti të reja, edhe për ato që bëjnë opozitë pa qenë asnjë parti politike dhe duhet kanalizuar çdo gjë në drejtim të kundërshtarit. Ju thash pak më parë se do të kthehesha tek parlamenti dhe është momenti për të folur për diçka të rëndësishme siç ishte mandati i Olta Gjaçkës. Parlamenti e shpëton përsëri mandatin e Gjaçkës. Një koment? Po. Shiko, unë drejtoj Këshillin Kombëtar të Integrimit dhe Komisionin e Çështjeve Evropiane. Dhe zonjën Gjaçka kemi bashkëpunuar në nivelin që ajo ka qenë ministri i jashtëm dhe ka mbuluar këtë funksion. Dhe unë si parim përpiqem që të mos flas për zonjat në politikë, të flas për veprimet dhe jo për personat. Po çfarë do kisha bërë unë në këtë rast? Unë, në qoftë se do kishte ndodhur diçka e tillë, në qoftë se do kishte qenë një akuzë e tillë, unë do kisha shkuar vetë dhe do t'i kisha kërkuar partisë time politike të mos më ofronte asnjë mburoj. Fakti që sot parlamenti për 3 herë me radhë ofron mburoj politike të një deputeti, duke krijuar një precedent të rrezikshëm për vendimet e gjykatës kushtetuese, për mua është një pikpyetje shumë e madhe. Shqipëria ka qenë 3 vite pa gjykatë kushtetuese. 3 vite ka qenë pa gjykatë kushtetuese. Dhe dëgjoj atëherë kryeministrin që përmalloi dhe thoshte më mirë djepi bosh se djepi me shejtanin brenda. Tani që qen ka djepi pa shejtanin brenda dhe me njerëzit që u zgjodhën nëpërmjet kësaj reformës së re, prap nuk i pëlqej kanë vendimet. Nuk ka 2 vendime drejtësie. Ka 1 e njëjtë, si për mua, si për kundërshtarin, dhe po krijohet një precedent i rrezikshëm për vendimet e gjykatës kushtetuese. Me profesionet e lira po ndodh njësoj, me mandatin e zonjës Gjaçka për 3 herë me radhë po ndodh njësoj, me vendimin e ligjit për komisionet hetimore po ndodh njësoj. Partia Demokratike ka pasur vendime të gjykatës kushtetuese kur ka qenë në qeveri që nuk i kanë pëlqyer, po i ka respektuar ato. Në raportet e progresit të vitit 2009, për një vendim të gjykatës kushtetuese kishte 5 faqe. Vrejtje për qeverinë. Dhe mua më vjen mirë që patëm edhe disa reagime të komunitetit ndërkombëtar për shpërfilljen e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Po çfarë Shqipëri është kjo e vitit 2024 që thotë do hap negociatat kur nuk ka respekt për vendimet e gjykatës kushtetuese? E njëjta gjë po ndodh me profesionet e lira, do i nis një letër, thot ministri gjykatës kushtetuese për interpretim, e njëjta gjë ndodh me kryetaren e kuvendit që thot do i nis një letër Venecias për interpretim. Vendimi është i qartë. Parlamenti ka vetëm për detyrë ta çojë në gjykatë kushtetuese. E kuptoj. Për turizmin dua të flas pak. Kemi patur një turizëm të mirë, por si pas opozitës,